Doktor Gjoni. Hajde doktor Afrimi, hajde. Ndodhemi në Kodër Shenovlash Durrës. Pika ma mirë, majë të kodrës jemi këto. Tashi ta bëj pyetje. Po doktor Afrimi. Sa lek do ta shesim këtë doktor Gjoni këtë shtëpinë këtu? 170.000 euro, pak i diskutueshëm. Bukur shumë. Po e din këto pse kushton 170.000 euro, se du t'ja sqarojmë. Në radhë parë ka gati një dylim tokë, se 70.000 euro bën vetëm një, një dylim tokë. Po, Në radhë dytë ke 154 metra ndërtim. pra organizimi është në 4 plus 1 doktor Gjoni, apo jo? Si ke tre dhoma gjumi, një E? dhomë ndenje, kuzhina gatimit veçantë. O doktor Gjoni, a e din këto që kjo shtëpia është arkitekturë italiane? Ja po ju tregojmë ne. Pra këtë këtë projekt e kanë- e kanë marrë në Itali, Çdo gjë e kemi me dokumenta, dokumenta. patjetër. Kemi themelet afrim mbi 1 metër. Po, doktor Gjoni, e kemi me avlli gjithanej, Avëllin Kudo që shohim? Pronarët e kanë bërë avëllin. e kanë bërë kjo shtëpi këtu. Jemi direkt buzë rrugës në Kodër Shënovlashit. T'ja tregojmë pak doktor Gjoni nga mrena? Hajde. Na ndiqni pak videon çuna. Pra, doktor Gjoni, Një gjë doktor Afrimi. Po? Po është mbuluar me çeti. po? Pa vdekshme, s'ke as lagështinë as gjë. Aha, Radhë dytë ke lulishte tokë plot. po? Kemi dhe avlli pa diskutim, gjithë ane. Çdo cep kemi të investum. Kemi rrugë nga mbrapa rrugën kryesore. Aha, Atëherë dritaret, dyert dritare me presione. janë me me presione. Presione. Atëherë, Janë shumë mira. shiko, doktor Gjoni, Qyre presione, shiko. që ta kuptojnë to çunat dhe gocat që kjo është stil ose model italian. Dritare. Rrjetat i kanë këtu. Aha. Me rrjeta O, doktor Gjoni, ta shohim si është organizuar nga mrena. Hajde pak. Këtu është pjesa e korridorit që bën shpërndarjen. Këtu bën shpërndarje korridori, tavanin i ka të varur me me gips, Aha. me spote. Këtu kemi kuzhinën aty. Kjo është kuzhina, ha? Po, oferë gatimi. 5 milion lekë bo vetëm kjo këtu, doktor Gjoni. Atëherë mirë. Uji s'të kalor. Vetëm drita do një dhe një të dhe Do vjen sa 3. Doktor Gjoni, E komplet. pra, po flasim për 156 metra katror ndërtim. Shikoni pak, na ndiqni. Si sa më është, shif, shikoj sa më dhoma, dhoma ndenjes. Salloni. Edhe pllakën e ka fiksimi im. Janë tre, pllaka tre. A shtëpi e re pa banueshme. Shtëpia e pabanueshme. 170.000 euro, shikoni, Vajti ju e di. do ju kapim, do ju çojmë direkt në hotel. Banjë luksoze. Ta shikojmë pak banjën. Shikoni pak, Është gjë. me dokumenta pa tjetër. Ta shohim pak të multostratin. Maja pak doktor Gjoni. Shikoni Shikoj, pak. shikoj sistemin, sistemi kaldajës. Shife, shife. Multistrad, ë? Shih. A i keni shtëpi edhe ju e kështu jo? Disa jo, disa po. Kemi dy dhoma të tjera. Dhomë gjumi. Dhomë gjumi tjetër. Bëjmë dhe qisha kar. Dhomë gjumi prap. Kjo është Ka me dhe- banjë, e? Ka dhe banjo. Ka banjo, ka gardarobë. Gardaroba atje, ë? O doktor Gjoni, Hajde doktor shishe, Afrimi. shishe. E kompletuar. Po, bu, shishe. E mirë. Këtu mirë. kemi banjën, ë? Pra, çuna, hajde tu doktor Gjoni. Çuna, edhe goca, 170.000 euro, ne të morim e të çojmë në noteri, pas një lloj problemi, çdo gjë me Çdo me dokumenta investoni. Çmimi mund ta diskutojmë pak çmimin. Afroni edhe flasim. Ju përshëndesim.